Pas marveshjes së firmosur në Washington, kryeministri i Kosovës Abdullah Hoti dhe presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić u takuan në Bruxelles me përfaqësuesin e lartë të Bashkimit Evropian për politikë të jashtme dhe siguri, Josep Borrell. Zëdhënësi Peter Stano bëri të ditur se Hoti dhe Vučić janë zotuar të dyfishojnë përpjekjet e tyre për parafrimin e dy vendeve drejt Bashkimit Evropian. Në një deklaratë të përbashkët theksohet se dokumenti dakordosur së fundi në Washington i ndërtuar mbi përkushtimin e mëparshëm të lidhur me dialogun e ndërmarrë ku të dyja palët mund të sillin kontribut të dobishëm në arritjen e një dakordosie ligjërisht detyruese dhe gjithëpërfshirëse për normalizimin e marrëdhënieve. Para këtij takimi, kryeministri i Kosovës Abdullah Hoti dhe presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić janë takuar me përfaqësuesin e posaçëm të Bashkimit Evropian për dialog Miroslav Lajçak dhe të dërguarin e posaçëm amerikan për çështjet e Ballkanit Matthew Palmer.